Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin was salatu was salamu ala rasulina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimet i takojnë Allahut, krijuesit të botrave, salavatet, përshëndetje dërgojmë Muhammedit alayhis salam. Lutim Zotin xhalla xhelaluhu që begatitë dhe të mirat e Zotit jemi familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ato besimtare dhe besimtare të cilët ndjekin dhe pasojnë rrugën e Muhammedit alayhis salam deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, jemi në muajin e bekuar të Ramazanit, në vijim të ligjëratave fetare, të cilat janë të parapara në këtë program dhe ne shfrytëzojmë rastin që të flasim për një fenomen i cili është shumë rëndësi në këtë muaj të bekuar dhe do ta veçojmë pra muajin e Ramazanit si muaji i fitoreve të mëdha. Është muaj i begative të mëdha nga Zoti xhallal xhelaluhu që mund ta veçojmë se Zoti në këtë muaj e ja mundsoi fitoren e Bedrit Muhammedit alayhis salam edhe shokëve të tij ndaj armikut të Allahu xhalla shanuhu edhe armiqve të tij që ishin mushrikët e Mekës. Allahu këtë ngjarje e quajti edhe Yomul Furqan, dita e dallimit, dita e ndryshimit, që do të thotë se në këtë ditë Allahu i Madhreshëm e dalloi të vërtetën nga e pavërteta. Dhe kjo ngjarje pikërisht ndodhi në muajin e Ramazanit në vitin e dytë Hijri të shpërnguljes Muhammedit alayhis salam prej Mekës në Medinë. Shkaku i kësaj ngjarje, të nderuar vëllezër dhe motra, ishte se Muhammedi alayhis salam u lajmërua për ardhjen e një karavani tregtar të mushrikëve të Mekës prej tokave të Shamit, i cili kalonte përmes Medinës dhe për të shkuar në Mekë tek pronarët e tyre. Dhe lajmi që erdhi pejgamberit alayhis salam për këtë ju dha leja që ta shfrytëzon rastin dhe ta merr këtë pasuri të mushrikëve të Mekës, e që ishte një mënyrë shumë e lehtë. Me këtë moment pejgamberi thirri shokët e tij dhe i njoftoi se kemi rastin për të marrë një pasuri e cila na është lejuar nga ana Allahu xhalla shanu. Dhe me këtë rast ju përgjigjen pejgamberit alayhis salam në ftesë një numër i shokëve të tij që ishte diku prej 300 e sa vetëve, një numër simbolik për të dalur dhe për ta kryer këtë punë me një lehtësim të madh. Mirë po, me të ndëgjuar për lajmin se Muhamedi alayhis salam ka vendosur ta merr pasurinë e mushrikëve të Mekës, udhëheci këtij karavani Ebu Sufjani, ai lajmëroi mushrikët e Mekës për këtë çka po i pret atë, që të dalin ndihmë pasurive të tyre. Dhe në të njëjtën kohë Ebu Sufjani, si një strateg i fortë dhe i madh dhe tregtar i shquar, shfrytëzoi mençurinë e tij duke ndërruar kahjen e kalimit të karavanit të tij prej nëpërmes të Medinës, duke zgjedhur anën e Bregdetit. Kështu që i humbi gjurmët të cilat i kishte pasur pejgamberi alayhis salam si lajm ku do të ballafaqohet me te dhe me karavanin, për të cilin ishte një mundësi e mirë për muslimanët dhe shokët e tij të Medinës për të marrë një pasuri e cila do t'ju hynte shumë në punë atyre pasi që kishin nevojë të madhe. Me këtë rast mushrikët e Mekës, me të marrur lajmin se pasuria atyre ishte në rrezik, ata organizuan dhe mblodhen 1000 njerëz, pra ushtarë me përgatitjet më të forta për të dalë përballë Muhammedit alayhis salam dhe njerëzve të tij për ta penguar marrjen e pasurive të tyre, dhe në këtë shtegtim të tyre i shoqëruan edhe vajzat të cilat bënin këngë dhe lavdi ndaj mushrikëve të Mekës drejt ndrejtim të ballafaqimit me Muhammedin alayhis salam.
Pra ky realitet i cili po flasim ndryshoi për një herë, pasi që Muhamedi a.s. nuk i arriti qëllimin për ta marrur këtë pasuri, atëherë i erdhi urdhri që të ballafaqohet me mushrikët e Mekës. Dhe kështu që për një moment nga një veprim i lehtë që do të ndodhte Muhamedi a.s. ballafaqimi me mushrikët e Mekës do të jetë një gjë shumë e vështirë. Mirë po, në këtë rast mund të përmendim ajetin kuranor ku thot Allahu fe in tansurullaha yansurukum, nëse jeni në rrugën e Allahut dhe mbështeteni te Zoti xhalleshanu, Zoti do t'ju bën juve fitimtar. Kështu që kjo ngjarje e cila do të ndodhë në vendin e quajtur Bedër, do të ballafaqohen dy forca të cilat nuk ishin të barabarta, si nga njerëzit, po ashtu edhe nga përgatitja, por dallimin mes tyre ishte se kjo ngjarje, siç e përmendëm, do të dallon nga ky moment të vërtetën nga e pavërteta, besimin në Zotin nga mosbesimi në Allahun xhalleshanuhu, dhe faktikisht do të merr, domethënë, një kohje krejt tjetër kjo ngjarje dhe do të ndodh ajo që nuk e kishin pritur mushrikët e Mekës, se Muhamedi me njerëzit e tij do të korrë një fitore në këtë moment. Shiquar këtë ngjarje të nderuar, vëllezër dhe motra, në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, ku jemi plot lutje dhe agjerim dhe përkushtim ndaj adhurimeve ndaj Zotit xhalleshanu, që sa më tepër të afrohemi te Zoti, sa më tepër të përfitojmë nga begatitë dhe të mirat e këtij muaji të Ramazanit, njëkohësisht mund të themi se nga kjo ngjarje e madhe që ndodhi në vitin e dytë pas hijretit Muhamedit a.s. në Medine, pikërisht në mesin e muajit të Ramazanit, na jep mësime edhe këshilla të mëdha që ne mund të përfitojmë në kohën tonë, kudo që janë muslimanët. E gjëja e parë është që të jemi sa më tepër të përkushtuar në besim tek Allahu xhalleshanu, sa më tepër të adhurojmë Zotin xhalleshanu, sa më tepër të zbatojmë urdhrat e Allahu xhalleshanu, të mundohemi në vepra të mira, të jemi të përkushtuar sa më tepër dhe të largohemi nga veprat e këqija të cilat e shkatrojnë shoqërinë muslimane. Shifet një realitet se me të vërtet në këtë drejtim muslimanët në kohën e sodit nuk janë të renditur mirë në këtë vijë, dhe për këtë arsye shohim vujtjet dhe vështërsitë e muslimanëve kudo që janë, pasi që kuptohet atë që dua ta them, se largimi nga rruga e Allahu xhalleshanu është edhe ajo që ne nuk do ta kemi ndihmën dhe mbështetjen e Zotit xhalleshanu. Për atë edhe këtë mënyrë, domethënë, duhet shfrytëzohet të përmendë edhe ajetin kuranor ku thot Allahu xhalleshanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Mbështetuni, keni durim dhe mbështetuni të jeni të bashkuar në rrugën Allahu xhalleshanu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Të frigojeni Allahu xhalleshanu nëse doni me qenë të shpëtuar. Kështu pra muaji i Ramazanit është ky muaj me shumë vlera të mëdha që na jep mundësinë neve që të përfitojmë nga çdo gjë që ka të bëjë me ardhjen e këtij muaji të bekuar, me veprimet tona, me lutjet tona, me përkushtimet tona në rrugën e Allahu xhalleshanu. Njëherët, pra shfrytëzoj rastin që edhe neve muslimanëve në kohën e sodit Allahu të na ndihmon, sikur që ndihmoi pejgamberin alayhis salam edhe shokët e tij në luftën e Bedrit, që të korrim fitore dhe suksese në Islam edhe në gjitha, domethënë, poret e jetës sonë, si në aspektin fetar, ashtu edhe në aspektin kombëtar. Lutim Allahun që lutjet tona të jenë të pranuara dhe të na shpërblen Allahu me të mirat e tij, begatitë e tij në këtë botë, në botën tjetër begatitë e xhennetit. E kulu qauli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum, alhamdulillahi rabbil alamin.